Arianiti e kohë gjatë e sektorit civil, si e vlerëson situatën me në përgjithësi me aktivitetin me aktivizmin qytetar në këtë rajon, a kjo që ndodhi me Jugochromin është një rast i izoluar i aktivitetit masiv apo sheh edhe potencial për zhvillim të mëtejshëm të aktivizmit qytetar? Më thënë, aktiviteti janë ka qenë që Jugochrom të detyrohet të respektoj ligjin dhe kushtetutën e Republikës së Maqedonisë dhe si pasaj të punoj në bazë të standardeve të kërkuar e ekologjike, do më thënë me filtra. Prandaj gjithë aktiviteti janë ka qenë një formë e presionit ndaj politikës, ndaj qeverisë Republikës së Maqedonisë, ndaj gjithë lojtarve kyç në këtë mes, që ta detyroj një Jugochromin të vendosë filtrat. Në momentin që ata nuk ja dolën që ta detyroj një Jugochromin të respektoj ligjin, Inspektorati Ekologjik i Ministrisë së Mjedisit vendosi që Jugochrom duhej mbyllur deri në vendosjen e plot të filtrave. Dhe si rezultati kësaj, do më thënë, presionit ton dhe veprimit, do më thënë, në aktivit Inspektoratit Ekologjik, Jugochromi u mbyllë. A shikni prej kësaj fitorje të qytetarëve të Tetovës, për shkak se pushtetet u detyruan që të marrin një veprim. A shikni potencial për zhvillim të mëtejshëm të aktivizmit qytetar? Si e vlerësoni, a i inkurajoj kjo tetovarët dhe tetovaret që të shohin se me presion të qytetarëve është e mundshme të ndryshojnë ca gjëra? Unë mendoj që po, dhe them se kemi patur një rol shumë të rëndësishëm në këtë mes, në këtë proces, sepse pas iniciativës e Eco Guerillas, pas lëvizjeve që ne ndërmorëm, do me thonë, kundër ndotjes së ajrit, doli që nisën, do me thonë, shumë qytetarë, shumë aktivitetet të tjera të ndryshme për temat të ndryshme. Qofshin ato ndaj EVN-s, qofshin ato për shpëtimin e kodrës së diellit nga kompania LM. Do të thënë, ka patur disa lëvizje të tilla, të cilat mendojmë që inkurajuam në masë të madhe. Nga ana tjetër, një tregues tjetër i rëndësishëm është nga mediat, nga rrjetet sociale, tek të cilat neve kemi parë që në fillimet tona, do të thënë në fillim të aktiviteteve tona, kishim përkrahje nga njerëz, le të them kushtimisht anonim, me emra përdorues, do të thënë jo me emrat e tyre, por me emra fals përdorues, të cilët na përkrahnin neve dhe kritikonin autoritetet, dhe kishim emra dhe mbiemra njerëzish të vërtetë, të cilët përkrahnin autoritetet dhe na kritikonin neve. Kaloi 3 vite kohë dhe ka ndryshuar gjërat komplet. Do të thënë tash kemi njerëz me emër dhe mbiemër, të cilët jo vetëm në rrjetet sociale, po edhe në rrugë dhe ju ishit dëshmitar pak më herët të një rasti të tillë që shprehin përkrahjen, do të thënë, dhe mbështetjen e tyre dhe falënderimet e tyre. Dhe kemi po të njëjtit emra dhe mbiemra të cilët kritikojnë autoritetet për dështimet e tyre. Dhe nga ana tjetër, besoni ose jo, janë anonimët ata që kanë ngelur të lavdrojnë, të flasin gjërat mira për autoritetet dhe her pas herë të na sulmojnë neve. Përveç problemeve ekologjike, cilat janë gjërat të cilat më shumti i brengosin qytetarët? Dhe a ka veprim, ka dëshirë prej komunitetit, prej mjedisit, prej shoqërisë në kuptim lokal që të lëvizin gjërat përpara? Kemi sinqert, sfida kryesore e këtij qyteti për një kohë më gjatë ka qenë, domethënë, dhe mbetet mjedisi jetësor. Pavarësisht që pas mbylljes së Jugochromit gjërat u përmirësuan, ndotja u zbut, do them u zbut për një 50 deri në 55%, domethënë kanë lëvizur gjërat nga 32, 39, 43. Kemi raportuar vazhdimisht se si janë zhvilluar gjërat. Mendoj që përveç, do thot, pas mbylljes së Jugochromit, megjithë përgjysmimin e ndotjes së ajrit në Tetovë, problem tjetër ngelet mungesa e transportit publik. Pra po mbesim akoma ke fusha e mjedisit përpara se të kalojmë disa çështje tjera sociale. Tetova nuk ka transport publik. Domethënë gjithë këto makina që qarkullojnë nëpër qytet dhe si mbas të dhënave nga ministria, nga sektori i punëve të brendshme të Tetovës, janë diku rreth 40,000 vetura të regjistruara me targat e Tetovës, të cilat domethënë çdo ditë qarkullojnë në rrugët e qytetit. Mungesa e transportit publik është një nga problemet të mëdha që qytetarët tonë po përballen. Një problem tjetër është prezenca e shumë deponive ilegale, deponive të egra, mini deponive, do më thënë grumbullime të ndryshme të mbeturinave në vendet të ndryshme në natyrë, të cilat nuk po ju gjehet një zgjidhje nga ana e autoriteteve. Vlen përmendet një gjë tjetër se gjatë javës që kaloi, unë kisha një takim me ministrin e mjedisit,
me cilin biseduam për këto, le të themi këto mini jugohroma të tjerë të qytetit ton. Edhe ai ishte shumë I qartë, megjithëse biseda ishte private, unë do marr lirinë që ta them në median tuaj. Ai ishte shumë I qartë se nuk është në duart e Ministrisë së Ekologjisë, por është në duart e inspektorateve ekologjike të komunave ku ndodhin këto gjëra. Domethënë, dhe ato inspektorate duhet të kenë më shumë autoritet, më shumë forcë ose më shumë vullnet për të gjobitur këto subjekte. Fatkeqësisht ngelet që gjoba mbetet mënyra më e mirë për të edukuar kushtimisht të themi këta njerëz që e përsëritin rastin. Folët për bashkëpunimin tuaj dhe për mënyrën se si keni bashkëvepruar apo keni tentuar të bëni presion qytetar mbi institucionet, edhe në nivel lokal edhe në nivel kombëtar. Si pas asaj që po e thoni, mund të konstatojmë se ka pasur raste të bashkëpunimit, mirë po pjesa më e madhe është se pushtetet një fardore mbeten të shurdhër ndaj edhe ndaj sugjerimeve të shoqërisë civile dhe ndaj sugjerimeve të qytetarëve. Si ta ndryshojmë këtë? Si mund të kyçen qytetarët në mënyrë më aktive në proceset e marrjes së vendimeve? Vallë, ky presion duhet të marrë forma tjera, vallë duhet të sigurisht se diçka duhet të ndryshojë edhe tek autoritetet lokale dhe ato në nivel nacional. Cili është vlerësimi juaj? Mendoj që presioni politik është ai I cili duhet të vihet në përdorim sa më shumë nga organizatat e sektorit civil, sepse funksionarët tanë në fund të fundit janë politikanë të cilët zgjedhen me votat tona. Dhe politikanët reagojnë nëse ju rrezikohen votat ose paratë tyre. Në një moment që në këtë shesh mbrapa nesh grumbulluam 10 mijëra qytetarë për të protestuar kundër ndotjes që vinte nga Jugoromi dhe kundër autoriteteve që s'po bënin asgjë, unë mora fjallën dhe thash se këta qytetarë nuk duhet ju votojnë më, këta qytetarë nuk duhet ju mbajnë më në pushtet. Edhe mendoj që ka qenë një mesazh shumë I qartë, I cili e lidh interesin e funksionarit, politikanit, ministrit, deputetit e tjerë e tjerë, me interesin e qytetarit. Thuani se do thot politikanët do të veprojnë vetëm nëse e ndjejnë presionin e qytetarve. Atëherë cili është mesazhi juaj ndaj qytetarve? Qytetarët duhet ta dinë se janë ata që duhet vendosin, jo politikanët. Ne I zgjedhim politikanët, ne I votojmë politikanët, por në fund të fundit kur I zgjedhim ata I zgjedhim që të na shërbejnë neve. Nuk zgjedhim mbretër, të cilët duhet të na sundojnë, të cilëve duhet ne vetëm të paguajmë taksa, tatime e kështu gjërash. Domethënë nuk duhet deputetët tanë të sillen si dhe spot. Nuk duhet të sillen sikur janë mbretër të kësaj toke, sepse nuk janë. Jemi ne ata që I ngrejmë lart, ne jemi ne ata që I zbresim poshtë. Jemi ne ata që sjellim njërën parti në pushtet dhe pastaj sjellim tjetrën në pushtet. Domethënë janë qytetarët. Qytetarët duhet ta njohin fuqinë e tyre të vërtetë.